Jo, nuk është as pak as tjetër kusht. Është një mënyrë tjetër të thëni ati që cili është kushti i vetëm që ka kërkuar opozita prej saj e sa kosh. Që? I famshmi tashmë paragrafi 88. Si pas të cilit, organizimi, strukturimi, përbërja e organeve të reja kolegjale, mes të cilave dhe dy organet që do të meren me procesin e rivlerësimit të gjyqtarve, të vetting tani, tashmë, të përbëhet si pas një metode proporcionale. Quajtur ndryshe vendet e rezervuara, një për nga mënyrat se si mund të organizohet. Ajo që ka thënë sot ish kryeministri apo dhe deputeti ato palli, nuk është gjë tjetër, është pikërisht fakti që edhe vetë nërkombëtarët e kanë thënë.